Zëvendës Ministri i Brendshëm Besford Lamallari refuzoi të flasë për ngjarjet e rënda kriminale në vend të ndodhura javët e fundit. Për ngjarjet konkrete sigurisht nuk mund të diskutojmë, nuk mund të referohemi, ato janë në hetim. Ajo që është e rëndësishme është që të kemi një aftësi zbuluese më të lartë. Përfaqësues të Ministrisë së Brendshme dhe OSBE-s folën pas një takimi të përbashkët me OSBE në lidhje me projektin 3-vjeçar për uljen e rrezikut të përhapjes së armëve. Instrumenti kryesor në këto vite të fundit. Ambasadori Vincenzo Del Monaco tha se prezenca OSBE-s ka vendosur të krijojë një deaktivizim të armëve të zjarrit, si dhe rritjen e kapaciteteve të autoriteteve vendese. Ne, si prezencë në Shqipëri, kemi vendosur që të krijojmë një kuadër legislativ për deaktivizim në armëve të zjarve, për ngritjen e kapaciteteve, për rritjen e kapaciteteve të autoriteteve kombëtare, për rritjen e ndërgjegjësimit ndaj rreziqeve dhe përdorimit të armëve të zjarrit dhe dëmtimeve për shtimit të tyre. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë Albert Dervisha e tha se po shikohet me prioritet krijimi i qendrës së çaktivizimit të armëve të zjarrit. Lidhur me këtë fush, primar mbetet krijimi i qendrës për çaktivizimin e armëve të vogla dhe të lehta, rekrutimi dhe trajnimi i personelit të specializuar, krijimi mekanizmave të zbatimit dhe të mbikëqyrjes të çaktivizimit dhe hartimi një manuali trajnimi për çaktivizimin e armëve. Edhe pse shumë deputet kanë mbështetur një amnisti tjetër për të nxitur dorëzimin e armëve të zjarrit, ende ky plan nuk ka gjetur zbatim. Ndërkohë, mbajtja e armëve nga popullata është bërë shpesh faktor risku për përdorimin e tyre në ngjarje kriminale, në familje, por edhe në shoqëri.